Ndërkaq sot, zoti Stojković, Serbia ka mirëpritur tre deputet të sankcionuar, tre deputet rusë të sankcionuar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si do ta vlerësoni, do ta konsideroni ju këtë ngjarje, këtë lajm që vjen nga parlamenti serb dhe mendoni si do të ketë kjo një pasojë? Well, there is also one more thing which is important. Ka edhe diçka tjetër me rëndësi. Përpara kësaj, një antar i parlamentit serb, Aleksandar Olenik, dhe ftoi disa disa ligjvënës Ukrainës që të vizitonin Serbinë. Por nuk I lejoj antarët e Parlamentit Ukrajinës që të mbanin do një fjalim në Serbi. Ndërsa tani kemi ligjvënësit rusë që vinë në të njëjtin Parlament të Serbisë dhe kanë privilegje që Ukrajinësit nuk I patën. Kjo është shumë e turpshme dhe shumë e tmeshme për Serbinë. Është gjithashtu tur për gjithë Ballkanin. E them me forcë se perëndimi duhet të ndërmarr një veprim shumë të fuqishëm ndaj qeverisë serbe në mënyrë që parlamenti të sillet në mënyrë evropiane. Pres edhe ndë një sankcionim politik, por deri tani s'kemi parë asgjë, dhe kjo është e turpshme edhe për Evropën, e cila duhet jetë më e vendosur dhe të trajtoj qeverinë serbe në mënyrë më direkte. Shpresoj të mos ketë më situatë si kjo në të kaluarën, pasi pa një ndërhyrje të bashkimit evropian, qeveria serbe, parlamenti serb, nuk do të ndryshojnë qasje.